rreshje në pjesën e parë. Me mirë se Zopoti, të shënuam, kishte mundësi për ta golin deri në pjesën e parë për ta mbyllur. Në ndeshjen e nisëm shumë mirë, nisëm në avantazh. Ekipi po funksiononte shumë mirë. Deri te momenti i golit barazimit, ekipi kundërshtar pastaj na thon drejtën duhet ta shikoj golin e përsisë të Sopotit, sepse dyshoj që ka qenë 2 metra apsaq. Unë as jam marrë ndonjëherë me arbitra dhe as nuk merrem. Ne e dishim që këtu do ishte shumë e vështirë. Përgëzoj gjithë djemt për te kampionati që zhvillum dhe Sopotit unë i uroj suksese. Tash nuk merrem me arbitrimin. Ndoshta pjesën e dytë ju e pa dhe vetë momentet caktuar, ai ishte pak faktor, por sinqerisht unë gjithmonë i pranoj situata të tilla dhe do shikojmë çfarë do ndodhë në vazhdimsi. Të vjekesh ekipit të Volit se është sezoni i tretë në kategorinë e dytë, do ketë një të ose e ardha jote si të jetë në kujt të tërpunit? Unë do ulem do flas me presidencën dhe besoj që shumë shpejt do ta ndajmë që do jem vazhdimsi apo jo. Gjithsesi, sido që të jetë, unë kam kaluar një vit shumë pozitiv këtu dhe i falenderoj për mbështetjen, po ashtu dhe juve si media që na keni qëndruar pranë. Sinqerisht për mua do jetë një vit në emojën time sigurisht pozitive në karrierë. Suksesën jetën. Faleminderit.